teleshkuesve nga unë antikap gjumë, mirë se në transmitim të drejt në report televizion, mirë se vini dhe mgjesën e sotëm në emisionin shtybi ditës dhe ju. Në dhe imës bashko, fillimish do të njën me titur e sorë të për sot, jemi dit e hënda dhe maj për vitin 2020, një dhe në pasë të këmënësi të komunikojmë se për temës të ditës. E njësim me gazetën panorama, së pari do të jemi me zhvillimet që pasë qërojnë faqen e parë në këtët përdiqme, duke njësër përra me kryo artikullin duke njësru me materialin kryesor që ka të bëj edhe me legalizimet. Duke mundës që ishte kemi në ekran, e shohim në këto omente me gjitha detajet. Lista e plot legalizimet familjet e reja që marrin tapin. Katastra, miraton listën e re me familit që marrin lejën e legalizimit, gazeta boton emrat e përfituës vetë të pis për shtëpin pa lejën në Tiran dhe në rrethe. Dokumentet që duhet ndërzuar, gjitha detajet janë në fashën 13. Partijet e mëretike kërkon në rivotim në nëndë qarqe, zbardhet dosja me emrat që blenë votat në Tiran, Durës dhe në Elbasan. Opozita dërgonë në kas, pra në komisionin në nënkimimeve, dhe të sankcioneve në KQZ ku me mbi 600 faqe denoncime për abuzimet në zgjedhje. Shohim të tjera zhvillime dhe materiale, jemi në këto momente edhe në ekran. Mbi 90% e popullit punon të edhe shkollohi, pas Karl Milo të regon si do të rishikohet historia para vitit 1990, për plasjet për Enver Hoxhën. Fletë Paskal Milo, pjesë e grupit akademisë për rishikimin e historisë, do rivlerësohet edhe Esat Toptani, Zogu, apo edhe Mitat Frashri. Në fotë është Paskal Milo dhe Majtas, pra Ahmed Zogu dhe Enver Hoxha. E të si më mëtej, indervista, nishani e imam kërkuan lërgimin e bashës, jemi një një në gjanë në dekleronë partijet e mërëtike, nuk duhet të këthet të këtogeri i 91 dhe të këtë generali i 97-ës. E reagimet mjekësia në kaos në bosh vendet për specializime. Shumë edhe një njarje të rëndë të registruar gjëtë ditve të fundit, jetimet u helmuan nga kërpudat, dyshimet për vdekjet e familjes nga Kosova të gjiri i lalëzitë. Për plasia, polemika për retushimin e fotos me kadaren, debati plot i aqkës me hudrin në këtë foto, pra është edhe shkrimtari madhi Ismail Kadare. Së fundë me shumë shkurtimisht, do t'jemi me opinionet dhe analizat e ditës sësotme. Nga blendi ka i si u kene unë si të lezoni, kriza reale e zgjedhjeve të vitit 2021. Ambasdori Bashkim në Europian, Luigi Sorega, shkruan dita e Europës 2021, koha për të parë për para. Dhe opinioni fundit nga Luan Rama, zyrtari Lëvizës së listë për indegrim dhe kandidat për deputet, kush gabon në qëndrimin ndaj antifashizmit gabon me të ardhmen. Të plota opinionet i gjeni në fashet 14 dhe 15. Për fundu në Panorama, të ishin gjitha zhvillim dhe materialet e pasiruara në numrin e kësajtë hëne. Të dhe si më pas gazetën Panorama, vjoj me gazetën tema. Në fotu më nësore dhe së cilës janë Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi, Madhi, i kemi në këto mente në ekran edhe materialin kryesor. Pse humbi opozita e shtegu që e bënd të bashën Krye Minister? Pra pse humbi opozita e shtegu që e bënd bashën Krye e bashën Krye Faktorët e 25 prilit, Berisha e Meta djallëzisht i detyruan të djegin mandatet zbëri koalicione e shahu politik i ramës. Kreshnik Spahiu fati i zi kandidatve për kretarët Partijisë Demokratike, nga Selami, Hajdari, Pashko e dirit e kësokollëllë Dashi, ku sheka radhenë i shkërtari aleancës ku që zikë rëshnik Spahiu ka ironizuar zgjidhet për kërëtarët partijës demokratike. Spahiu thotë se demokratët që kanë dashur të kandidojnë ndër vite për kërëtarët pëdës, kam pasur një fatë të zi. Shpërbët partijë demokratike, sekretari organizativ Sahit Dolapi, sekretari burimeve njërzore Ervin Minaroli, e drejtuas lokal i japin doreshen. Ditari politikë e në Verhojgjës, Titoja, Moshe Pia dhe Miladin Popovic kanë folur, por Kosova nuk qëtësojt duke hequr Mahmud Bakalin. Gazeta publikon një dokument në rgjivort në arkivi nga rkivi qëndrori shtetit në Tiran. Rubrika dosier vjen në fashet 10 dhe 11. mëdhjet. E si cimë tej, shohim pjesën e sibrëme, pjesën balorët gazetës tema, Kërkesa e pa negocjush me Partijës Demokratike shpëtojë procesin zjedhor më 25 prilë. Rubrika e përdiq me antena brënda familjes, Bilushi Metës kërkonë ndimë në ditën e Europës. Hetimi i mediot, ftesa e ramës për bashën dhe pse Partijët Demokratike po sulmon pak unë pra strukturën e posaqë me antikorupcion. Në qënë pak në brëndësip, opinionet dhe analizat e ditës sotme, si që bëjmë gjithë do ditë pasiruara në faqet 8 dhe 9, Imi në këto omende me shkrimin e parë që do të fokusohemi vjen nga Alfred Peza. E duan lullzim bashën të fitoj për mes një ruge humbëse. Ndër të tira, Alfred Peza shkruan Ndaj, ti kërkosh edhe dhe një pas 25 qërëshorit, ose ndoshta mund tjetë 25 prillit, lullzim bashës që të ndjek këtë rrug të sigur të humbje për të arritur fitore në e shumë dëshiruar për tyre, është thjesht një vetvrasje klasike, është një verbëri që buron nga uretja për Edi Ramë dhe partinë socialiste dhe jo nga logika racionale e një strategjie sakrificash shpa fund, por që mund të rezultoj fituese në fund, komenton dërë të tira Alfred Peza. Spartak Njela, avokat Njela ka shkruar opinionin e radhës, ne kemi në ekran. Liderët të opozitës nuk kanë dimensionin e burit janë adoleshent. Pra lideri të opozitës nuk kanë dimensionin e burit i janë adoleshent. Atëherë ata që do t'i dëgjojnë, do thonë, mirë ata që i vuajtëm, sigurisht që këtu do të thonë. E cimë të te tej me shkrimin e ambazdorit të bashkimit Europian Luigi Soreka për ditën e Europës, pra nëndë maj, ditë e djeshme ishte dita e Europës, dhe ambasadorisht Soreka shkruan. Dita e Europës 2021 koha për të parë për para. Ne do të dëtojmë për javë duke undalur gjdo dit në një bashkit ndryshme, shumica për e tyre bashki ku nuk kemi qenë më parë për të takuar dhe për qenë vërtet me njerëzit analizon ambasadori Soreka. Si dhe për të thonë atyre, pra për të thonë njerëzve që Evropa është këtu për të mbështetur, për të mbrojtur, për të investuar dhe sot për të festuar. Obinoni fundit nga mero baze, Mos kërkoni që bashat i kësi pra mero bazë shkruan mos kërkoni që bashat i kësi berisha, ndërë të tjera analizon. Prandaj kjo kakofoni në emër të doreqës bashës duhet të ndalet, duhet të kurseni energji dhe për morale moralin dhe Nuk preket shumë për ato. Ka vite që e për sëris prej 2013-ës shkruan mirë baze që pëdën do të angrejnë në këmbë a i që e fiton vetë pa nevojnë e berishës madje kunder ti. Këto ishin opinionet, analizat e ditësotme dhe kështë e numëri kësa i thënë edhe për gazetën tema, kështë që Në lëmpas këtë të përdiqme, do të vjojmë me gazetën dita. E, jeme me pasur në shtypit në numërin e datës 10 maj. Kemi gazetën dita në këto mende, materiali kërësorë është ekskluzive, ekskluzive nga Marenglen Kasmi, që ka të bëjë pra edhe me qështit e historisë. Antikomunizmi si gjithë e figu, pra Marenglen Kasmi shkruan, antikomunizmi si gjithë e figu, ndër të tjera analizon kolaboracionizmi shqiptar gjatë luftës, komunizmi pasaj dhe ajo që pëndodhë sot, një analiz me rastin e 9 majtë, ditës së fitores në binazifashizmin, kategorite e kolaboracionizmit shqiptar dhe emrat e tyre që nuk mund të pastrojnë as dje as sot, si mund të rehabilitojnë bashkëpontorët e pushtuesit, duke ju ngritur buste dhe përmendore mes qyteteve, a mjafton antikomunizmi për justifikuar gjithë dështimin e tyre politik të plodhe le zoni në faqet 2 dhe 3. Në përëndësimë në zonë një vargjit e poetit Arben Duka, 25 prili është vullosur një herë e mirë. Ekskluzive kujtimet e doktor Sherif Klosit për qemal e veli stafën. Kjetimet erdhën për pushim, kërpudhët shuajnë familjen nga gjilani në durës, dy mjek janë vërnë në hetim. Edhe së fundmi, kemi një tjetër material formulari që plotsojnë në shtarakët për sigurim shosheror suplementar. Njëftimi i sëshës pra një njëftim i institutit të sigurimeve shosherore, si pas kushtëve të përcaktuara, kërkes për sigurim shosheror suplementar mund të bëjnë në shtarakët e forseve të armatosura, policisë shtetit, gardës, shërbimit informativ shtetror, atatë policisë burgjeve, policisë së mbrojtjes nga zjarje si dhe punonësit e shërbimit dhe kontrolit të brendshëm. Gjitha detajt pra formularin që përcojnë në shtërak të përstërim shqoqëror suplementar, atë që janë nërësuar mund dhe gjejnë në faqen 10 në brëndësi. Profundojnë dhe gazetën dita. E si më te i me gazetën koha jonë në këto momente, do të shohim materialin kërësor së pari, si që bëjmë e gjithë do të përdiqme, edhe në pas do të ndalemi në detaj. Opozita kërkon që të hapen kutit, shojmë bre, kjo është zhvillimi kryesor. Opozita kërkon që të hapen kutit. Faktet dhe prote paracitura në KCZ, rranë Komisioni Qëndrorë të Zgjedeve nga Lësi dhe PD të regojnë mashtrimin e madhë me Zgjedeve 25 prillit, nda i kërkojnë që të apen kutit dhe në rinumërim të tyre dhe në ato qarqe ku vërdetohet se rezultati është përmbysur nga qeveria, të vendoset nga kjo për rivotime. Partia demokratike kërkon rivotim në nëndë qarqe, kurse lësë i fakton se në berat dhe durës janë rëmbyrë dy mandate nga partia socialiste. Lësi e kërkon pavle në berat dhe rinumërim të vodave në durës, në disa qëndra jenë gjetur flet pavullë. Mesajji presidentit, Ilir Meta për ditën e Europës, koha të të shlirojmë Shqiprin nga gjdo form e regjimeve hibride. Ishë Ministria e Integrimit Europian, dita e Europës, Klajda Gjosha, kemi 7 vite që, kemi 7 vite që presim për qele në negociatave dhe e ardhëmja nuk dihet. Ambasadori Bashkimit Europian, Soreka, është koha që vend dhe Bashkimit Europian të bëjnë hapin e rëndësishëm për qelur në negociatat me Shqiprin ishë deputetit partijës demokratike, Bibera, i zjedit e 25 prilit të konsiderohen të pavlefshme dhe të përsëriten brënda vitit. Kandidati lësijës, ankimimin në, në kas, ardit qela, mandati në berat është i lëvizje socialiste për integrim, kemi prova dosjet voluminoze në kas, pra në komisionin e ankimimve dhe të sankcioneve, partijet demokratike e kërkon për sëritit të zjedhjeve në nëndë qarë që procesin 25 prilit një masakër elektorale. Deputet e APD si oritë të baku mbi 120 milion eurot përdorur nga bugjeti për të blerë vota. E cimë mëtej, duke mbetur të gazeta koha jon, deputeti partiz demokratike, pra deputeti zgjedhur në shkodër Helidon Bushati, beteja për rëzimin e zgjedhive të manipuluara nga bota e krimit është rrugë rrug pak thim për pëdën. Dita e Europës, Gramoz Ruqi, së shpejti ku e Europës politike afrohen me ta kulturore. Shumë shkurtimisht rubrika historiku me shkrimet më të mirën 30 vitet gazetës koha jon. Një materiali botuar me 25 nëntorë në të vitit 2002, Gjemal Mato, Verberie, Syrit Kalter, Zef Brozi, Shkrotar i Gjukatës Lartë, Drama që i shkaktoj Berisha, Shqipëris, Kreshnik Spahiu, Satanistët e nomenklaturës dhe nga Marko Bello, në kërkim të arnimit të imajit të grisur. Këtu ishë gjitha zhvillim dhe materialit e gazetës kua jonë, me përfundojme dhe këtët përdiqme, Uh, pam gjitha detajle pasuruar në faqen e parë Do të ecim më tej në këto mende Së fundmi kallojmë tek panorama sport Marim me dhe zhvillme sportive ditës Me shumë interes me futbolin në vend A të në arenën europiane, Se përket uh, kësaj fundjave futbolistike Do të jemi me materialin kryesor Që ka të bëjmë me sportin në vend Me kampionatin shqiptar Teuta uta në krye Skënderbeu shtang partizanin Dursa këtë shkërmoqin bëllisin me lachin dhe demat dy finalet e titullet. Korë qarët barëzojnë me një goditje, da jam shpërdoruam dhe lam dy pikë. Triumfi, Dinamo hapë shampanjën në blut këthehen pas nëndë vitesh në superiore. Shëqyrohet edhe me një foto pra ekipi Dinamos që feston gjithin në Super League, ka fituar me voren 2-0 nështë gjëtë ditës së djeshme. Vjoj me futbolin në vend, në fjerë, laci i falet mustës tituli e në lojë. Legionarët, sadiku, do pjetë në Bolivi, gol edhe manaj e abazaj. Kategoria e dytë shkumbini në fest një gjithet në të parën. Jave 32 e kamenat e shqiptarë e futbolit, ku vlaznia 3 me një, por qëtunin, lojtë rëndeshe, Tirana Kastriot 1 me 0, Apolonia Laci 0 me 1, Teuta, Bilisi 4 me 0, Sënërbeo Partizani, 1 me 1. Tirana nuk fal, arestohen drejtuesit e kastriotit. Skandal në Selman Tërmasi, Goli Gjellarit shkakton për leshje me policin, shoqirojt edhe me një foto. Në kategorinë e parë, Tomori për mbjuse janë ka shpresë për elitën. Në kategorinë e parë, janë arritur këto rezultate, Tomori e Gnatja 2 me një besa po gradecin me 2 partizani bëbes lidhja 0-1, Origu Erzeni 1-0, Flamurtari Lushnja 2-0 për Flamurtarën e Vlorës, Elbasani Turbina 4-3, Dian Lojtër Ndeshjet, Korabi Burelli 1-1 dhe Vora Dinamo 0-2, pra Dinamo është në gjitur në Superligë. League. Vje futbolin në arenën europiane, me shumë interes në ndeshjet djeshme, pra Juventus Milan dueli për Champions, Milani asfalton Juventusin, Pjoli dekleron ishte ndeshja perfekte. Juventus Milan di e ka përhunduar 0 3 dhe momentelisht më Juventus ishte në vend të 5 në bedet jashtë zonës Champions diktature Bayernit vjen titulli i nënt radhës. I Bayern Muni ka fituar edhe ndeshin e kësa jave dhe shpalët kampioni Gjermanis për herë të nënt me radh. Gjitha detajet edhe nga feste e skotës Bavarezi e lezonin faqet 22 dyrë në faqen 24 ku keni edhe një poster. Ishte gjithë shka edhe në panorama sport dhe kështë gjithë pasyre shtypit për ditë në sotme.